Teksa vetëm një ditë na ndan nga zgjedhjet vendore të 14 majit, personat me aftësi të kufizuara kanë shprehur shqetësimin e mungesës së infrastrukturës gjatë procesit të votimit përpara e tetraplegjikët, të verbrit dhe invalidët e çdo kategorie. Mungesa e rampave dhe fletave të votimit me shkrim brail janë problematika të mbartura prej vitesh që ende nuk kanë marrë zgjedhje. Teksa bën thirrje të ofrohen kushte më të mira për personat me aftësi ndryshe gjatë votimeve. Përfaqësues të kësaj kategorie thon se për shkak të mungesës së kushteve rreth 90% e tyre mund të mos votojnë. Mungesat në infrastrukturën zyrore, si që janë rambot, mungesën e mënyrën e votimit për të verbrit, mos trajnimin e personat me aftësi kufizuar në kutit ose në maqinerit elektronike të votimit. Ligji zyror, që është shumë diskriminus për ne, ka shumë pak akses. 90% nuk votojnë. Neve jo për këtë vit, po çdo vit nuk kemi pas kushte për të votuar. Mund të gjeni rreth qendra votimi në gjithë Shqipërinë për invalidët para këtë ditë për të verbrit. Nuk kemi akses për të votuar të pavarur. Se përdorim dot teknikën dhe nëse ne do të marrim dikë tjetër, aty vota edhe mund të tjetërsohet. Përfaqësuesja ligjore e tyre foli për diskriminimin dhe privimin nga e drejta e votës për këto kategori, duke mos u ofruar kushtet e përshtatshme. Të gjitha kategoritë e personave me aftësi të kufizuara nuk kanë akses të drejtë për drejtë në votim. Ndoshta vota e tyre mund të tjetërsohet. Komisionet nuk janë të trajnuara për këtë problematikë që ndeshin personat me aftësi të kufizuar. Një problematik tjetër është edhe gjerësia e dyerve për të futur karrocat me rrota, lartësia e kutisë së votimit që të jetë në të njëjtën lartësi me karrocat. Në të gjithë vendin janë rreth 170.000 persona me aftësi ndryshe, 150.000 prej tyre me të drejtë vote.